Savoudan. Ish nona po E, të o vjen. Alex, a e qojmë nga gjumi se na shu, murime. Për ty. Po pse, a se ke sot të pup? Hajde, a? Më që vaj. Tanti auguri a te, tanti ti auguri a te. tanti Ti auguri a pupe. pupa. A che linea, ma c'è? È vicino a pupa. E vicino a te. Ah, io farmi dire chi smette. Castatori che si chiama. Qua, che linea? Un po' di break, lei? Qua ti c'è gente, lei? Un po' pure dopo mi cipta, cipta! Sto scasa giù, mi Mua? O zot sa nëzë që ke po ujtë djerë, qa sikleti ke? Po shra zotin ujtë djerë. Ja siklete dhe nominimi të për. Zot do të të mos pof. Top best tak vëllë, shkore top Isha best me të nemë të marrë Jo të me mira, po së të zemi, nemë datë. ja, me zemi vajzën Ma këtë djerë që unë në ujtë, ajte prej, ajte prej, ujtë Unë isha djerë. gjumë në. Po nuk del më jetë, nuk. Po qa kje, më zemra ime qa kjeti, pëse më rëzit e shë? Unë isha në gjumë, qa kjeti e shë? Po pëse më në gjumë jetë? Du me fjerë. Po ti vetë këtë thonë të me flejtë. Qysh? Vetë këtë thonë të me flejtë. Në doli gjumë të më duket e shë. Po më nëzore. Këtë nga se kjeti. Ma që e kjeri dhe me uamë në bokse. Që mëra. A jetë të pimë cigare. Jo, falë më A të shkrysh ti të kravati? Qa të shkry? Flesh. Trim kravati. Jasë, në dojnë kravati. A mjë të mjë. Êshtë i vogël kjo për t'jo jetë. E s'ka gjatë, ma mirë të vogël, më pëlqen. Në rritë të amaj. A da që li, ku jeti? Sa është ora që tash? Ka të janë në një menje pupës. O publik, ju lutë, ma vëta një pupën, se po mëndzoret pupën, unë do mërzitëm, se rrave. Njësë të retu të bëjmë sirje bashkë. Unë ti... Jo, me zi më farë. Keni. Jo, me jetë. Bërë me keni për ditë. Po pse me qao pupa? Për ditë, që e pashin me keni? Qao pupa me kërku vota, bërtadhe shti. Pupa ka fanë sa sot dush. Kosh? Qao pupa me kërku vota. Po mirë votën të e kërkashti se Unë po. Unë po. Po dhe kjo më rëthem. Po kjo zdo. Duhet është për të tyrë. Zdo, më vla. Nesër që është me keni më gjesë, për një atër si pashim bashko okay. këtë. O, po, si e thashim ne? Përshëndesim. Përshëndetje shqiptar. Tjas, po. Përshëndesim shqiptar dhe suedi, Zvicrës, Gjermanisë, Austrisë.